është lëndje e madhe për gjithë qytetarët e Republikës Maqedonisë Veriut. Është një lëndje e madhe për familjet që kanë humbur të afërtit e tyre dhe e tërë përpjekja bëhet që të zbardhet e vërteta në ndihmë për të vërtetën na kanë ardhur edhe nga vendet të Evropës Perëndimore, si nga Gjermania, NATO dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe këtë pret opinioni të di të vërtetën dhe familjet të dinë të vërtetën. Opozita po thotë se ju po mundohen të ikini përgjegjësisë. A do të ketë përgjegjësi? Nuk mendoj që duhet të kjo situatë tragjike të shfrytëzohet për qëllime të politikave të ditore, sepse nuk i ndihmon dhe nuk i shiron dot plagët që janë shkaktuar. Kështu që të gjithë duhet të jemi racional. Kërkush nuk ja gëzu kësaj tragjedie dhe ne do përpiqemi ashtu siç thash në fillim të zbardhim të vërtetën. Faleminderit.